Kategoria 2 e futbollit shqiptar ka luajtur ndeshjen e javës së tretë. Kryendeshja e kësaj jave ishte ajo e luajtur në stadiumin Valbona të Tropojos, ku skuadra vendase priti tribunin e Pukës. Dy skuadra këto rivale kryesore për kualifikimin në kategorinë e parë, të cilat kanë zhvilluar një ndeshje të fortë dhe plot rivalitet deri në mbylljen e saj. Tropojanët e mbështetur nga tifozëria tyre kalojnë të parët në avantazh që në minutin e 13 me anë të kapitenit të tyre, Gerhard Progni. Me avantajin 1-0 për Valbonën, mbyllet pjesa parë, ndërkohë që të dytën, pukjanët e tribunit drejtuar nga trajneri Altin Gjahysa, këmbgulin derisa gjejnë golin e barazimit në minutën e 60 me autor Mohamed. Loja merr ritme të larta dhe është përsëri Progni, që pas 10 minuta shënon golin e dytë për Valbonën, ndërkohë që në të 81-ën, është Kovaci që e qonë në 3-1 avantajin e tropojanve. Në vijim, pukjanët kanë pretendime për gjykimin e ndeshjes, dhe për këtë trajneri Gjahysa largohet me të kuq nga stoli, por futbolistët e ti shënojnë me anë të hoxhës në minutën e 84 duke rihapur ndeshjen. Me gjithë këmbgulljet dhe rastet e pukjanëve për gol, tërbuni nuk arrin të barazoj duke bërë që e gjithë ndeshja të mbyllet me fitoren e Valbonës me rezultatin 3-2. Fitore kjo që i mban tropojanët në vendin e parë të grupit A me 9 pik, ndërkohë që tërbuni mbetet në vendin e 6 me 4 pik. Në ndeshjet e tjera të grupit A, Veleçiku ka fituar në transfert me Albanët me rezultatin 1-2, ku autori dy golave për Kopliksit është Shekaj. Ndërkohë që ndeshja Naftëtari Murlani, e luajtur në stadiumin e Kuqovës, është mbyllur me fitoren e vendasve 2-1. Por me shumë problematika përsa i përket arbitrimit nga ana Murlanit, përfshirë edhe një reagim për gabim teknik të aktivizimit të një futbolisti të Naftëtarit, i cili ka luajtur me numra të ndryshëm në uniformën e ndeshjes, për të cilën drejtuesit e Murlanit kërkojnë 3 pikë në tavolinë.